Kjo është një mollë e jeshile, do e përdorim te tava e Kuranit. Ajo është domate e jeshile? Po. Kjo mollë e egër. Po. Tani do e shtojmë, no? Kripa. Vajrudit. Përdorim të thikin e vogël që është për fileti. I butë është si peshk apo jo? Nuk është edhe shumë i butë, ja. Ashtu, ë? Jo, kur është i freskët nuk është i butë. A mund të shkroj karpacciot mirë me këtë? Po. Bëhet, ë? Normalisht që do e bëjmë. Salmon është funditës. Po. Më i mirë se salmoni e kam përshtypjen. Të paktën se salmoni që vjen në Shqipëri. Është viskioz, është shkesh. Atëherë pasi e filetoj mirë, që i hoqem edhe pjesën e barkut, vetëm do vizasim pak. Do ashtu. Kjo është super. Hidhe arën rrut. Perfekt. Shpëndaj mirë. Shtojmë hudrat. Këto hudra duk hapen? Janë të vogla, s'ka nevojë për t'i shtyp. Vetëm i shohim që t'japin aromë. Hudra shqiptare, klasike. Do ta ëmbëlsoj, do ta aromatizoj shumë mirë ajrumi. Tash imagjino ka mollat, tre lloj mollërash poshtë. Një tegër të thatë, normalen që është mollë e omel dhe ka mollën e artë. I bëjnë gjitha mollë këta, edhe domate e jeshile. Domate e jeshile. Gati zotri? Përpjekje. Po, tani do ambulojmë edhe do fusim në furrë. Ta ambulojmë, jepi. Okay. Jemi vona presin të mbledhka. Opa, skaj. Disa po gradecar. Shohë. Shive që kemi këtu. Kjo është mrekullia. Të janë vezë Koranit. Vazhdo. Atëherë kemi vetëm kos. Piper. Kjo është kos shpije. Spektakular. Kos lopët. I morëm tek markata e vjetër. Vetëm pak. Rum. Krip. Sepse rumi është një amël. Është një. Bajnë baj. Edhe kosi pak bajt mirë. Edhe që temperaturë. Spektakl. Edhe rëshnica. Dromkat. Atëherë këto gatujtë me gjallë të mirë. Vezë. Çfarë magji është. E mbushim mirë sepse ka. Jepi, kemi, ku ka hidhet? Po. Pak piper të freskët. Do provosh tu apo kur t'ikim atje? Aty se po na presin janë 8 pogradecar të inatosur në këtë momente. Okej, u kryp. Ha. Tjetër nivel, ha? Super, të umdora.